ndajmë shkronjave. Bëtuësit e huaj janë disa të cilët në një formën e tjetër, si që tha dhe Liria nga Bruxelles, që duan të kenë librin Shqip, por ata duan të kenë edhe në gjuhën huaj. Dhe sot unë kam thirrur një zonjë, një poete, një autore, e cila e ka kthyer librin, ose e ka dhënë librin e vet të kthehet në gjuhën huaj për diasporën, është Anila Velaj, Olimbi Velaj, sepse Anila Velaj është motra që e dia që do të më shifte në këto moment dhe më shkruajti, Olimbi Velaj, poete, pedagoge, autore e shumë cikleve poetike dhe tashmë e edhe jashtë kufive. Është libri i parë që ka dalë jashtë kufive. Po, është libri i parë dhe është Italia që është një vend i një kulture të madhe, i një gjuhe të madhe dhe që ka dhe një diasporë shumë aktive edhe në çështjet kulturore, jo thjesht, sepse tashmë të themi të vërtetën, shqiptarët e Italisë janë integruar dhe nuk janë më ata njerëzit e pa interesuar, do më thënë, e bëjnë edhe jetën kulturore. Ndryshon ajo periuda e viteve të para, ku vetëm shkon punë dhe ktheu në shtëpi, unë shikoj që shoqatat e tyre janë shumë aktive. Edhe janë duke ndjekur ose duke krijuar, si të thuash, aktivitete, atmosferën shqiptare dhe konsulatat dhe ambasada janë, do më thënë, në një aktivitet jashtëzakonshëm dhe i kanë dyert të hapur për shqiptarët që duan të promovojnë kulturën shqiptare. Shqiptarët duan të promovojnë, problemi ishte tek botusit. Botusit janë dashamirë dhe tashmë e kanë vlerësuar drejt marrëdhënien ose praninë e librit bilingual në Itali, po, edhe në vende tjera. Po, rasti im është në fakt, un kam vetëm 3 libra gjithsej, domethënë, po, por kanë qarkulluar në, domethënë, poezit kanë qarkulluar në 18 gjuhë në 20 vende të ndryshme. Por kush suksesi? Po, suksesi janë është janë të përkthyeshme apo janë ndjenja të cilat i duan? Janë të leta për të përkthyer sepse mënyra se si un shkruaj është shumë e thukët. Domethënë, nuk lë vend për të pasur, domethënë, për këthy si problem. Kjo është, mendoj unë, një pike suksesit, me aqë sa kam komunikuar me për këthysit. Dhe tjetra është që nuk përpiqem të shkruaj për të shkruar, por shkruaj vetëm kur vërtet kam një gjë për të thënë. Edhe mendoj që ajo është e qartë, do me thënë, sinceriteti i autorit, edhe mendoj, ky receptim ka këtë efekt. Do me thënë, efekti ka këtë bazë. Këtë bazë. Në faktë, Vëllimi i parë që del jashtë kufive, si vëllim, se poezit thatë ka ndarë. Shqipja është shumë e vjetër, dhe duhet, është e tashmë duke u pasuruar nga poetët, të them vetëm një vrejtje që më kanë bërë bashkëdhetarët, më shkruajtën për një poet që i lexova tekstin, të lutem, më shqip. Kur janë shkruar, si shtoni, më shqip, përkthehen më lehtë italisht, gjermanisht dhe? Janë dy gjëra, do me thënë, e para është stili është poeti në një farë mënyre, do me thënë, a do t'jesh poet shqiptar, apo... Dhe nëse do t'jesh poet shqiptar, duhet shkruash shqip, do t'a gjesh fjallën pa tjetër shqip. Po në momentin që përdor fjallë tuaj në poezia, ajo nuk kërcet, nuk është... Nuk është më poezi shqiptar. Nuk është më, nuk... Falënderimi juaj për këtë libër ishte i disa fish. Pepe Kostën është botusi i spikatur për këtë, Claudio Moika është një poet. Claudio është botusi, në fakt Pepe Kosta ka qenë personi që më ka prezantuar në shumë festivale në Itali dhe që ka bërë shumë botime ciklesh. Dhe përkthyesja Valbona Jakova që në studio e kemi pasur, tashmë shqiptarët janë në kualitetin, shqiptarët që janë atje, janë në kualitetin për t'i bërë këto vepra të pranishme për diasporën? Po, unë mund të flasë për veten time që ata, do më thënë, promovimi librit që u bë në Milano, në vitin e kaluar, ishte shumë i sukseshëm dhe sala ishte mbushur plot. Dhe unë nuk e besoja, unë mendova do t'i fal librat, mirë po jo vetëm që nuk pranonin që t'ua falje, por ishin, do më thënë, dhe kërkuan edhe më vonë kopje të tjera.
Ma dje kishte emigrant që kishin ardhur nga qytete, jo nga Milano, por rreth rrotull ose dhe shumë kilometra, vetëm për atë mbrëmje poetike dhe kërkuan, sepse thanë që prindrit e mi duan të lexojnë diçka nga Shqipëria, nëna ime do të lexojë diçka, vllai im, dhe domethënë kjo mua më bëri shumë përshtypje. Radhe kjo nat në fundin e legendave, si një tingull uji, në terë u fundos bota. Poezi të cilat e caduta anche questa notte, janë kthyer gradualisht, nuk të thonë, edhe me shien, edhe muzikalitetin, edhe me atë kërkesë të mirë që italianët e kërkojnë në librin e tyre. Por nuk pat muzikalitet, nuk është por poezi. Po është, unë kam pasur fatin që në vitin 2013 kemi pasur një festival në Izrael, në territoret në fakt që jetojnë palestinezët edhe po afër, domethënë në Nazaret edhe në këto territore dhe pastaj ai ishte një festival shumë interesant që mbante një nga njerëzit që luftoi shumë për paqen midis Izraelit dhe Palestinës, një profesor i cili tashmë ka vdekur, por ai bëri një domethënë festival që zgjati mjaft dhe që bashkoi kulturat. Dhe ishte një festival që nuk ftonte shumë poet, ftonte 10-12 poet. Dhe gjatë ditëve të festivalit ai e kishte si qëllim që dhe të krijonin miqësi me njëri tjetrin poetët. Dhe në këtë mënyrë unë njoha me poetët italian dhe mbi të cilëve Beppe Costa ishte personi që domethënë edhe botus, edhe dhe pastaj kështu ndodhi që ai e pëlqeu shumë poezinë, ishte një njohës shumë i mirë i poezisë. Po. Edhe ai ishte, si të thuash, personi që pastaj në rrethe të tjera, në revista, në La felicità degli altri. Luturia e tjetrit. Është pjesë e poezisë apo është një pjesë, një fill filozofik që e përmbledh këtë libër? Është njëra nga poezitë, por në fakt ai përkon ky titull, përkon me gjithë filozofinë e këtij libri. Domethënë është vërtet një lidhje midis gjithë cikleve dhe midis gjithë poezive kjo përqasje që ne e shikojmë tjetrin, por a e perceptojmë tamam, tjetrin a shikon ne, por ana percepton tamam, dhe midis këtyre dy të vërtetave ose gjysmë të vërtetave është iluzion i madh që as ne nuk, domethënë, nuk jemi ashtu siç dukemi, as ai nuk... Una rita... Unë mi të marrë një intervist nga Potusi. Po. Do të ndjekim pak minuta, besoj se do të kemi, dhe do bëjmë një përkëthim online, sepse sa po e montova para emisionit për të pasur bashk me ju. Do i lutesh a regjist të kemi këtë intervist, gjatë saj kohë që përgatitet, në qoftë se do duhet të ribotohej libri, do e pa tjetër të ishte në veriun italisë, në jugun italisë, ku mendon se është më i lexuar, më i shitur? Në veri ishte mirë, në Milano, do më thënë, në rrethet e Milanos ishte shumë emigrant atje, blen, e patën, do më thënë. E patën nuk mundësi. E di për jugun, s'kam shkuar akoma, por një poetë tjetër, do më thënë, nga jugu, ajo më ka ftuar në të ardhme, do kemi një takim në një universitet. Edhe mundet që të se di, pjesë. Është... Regjia, e kemi intervistën e autor e Botusit, po diçka nga ajo, një minutë i gjusë, një minutë e sa është në faktisht e gjatë, unë arrita të ka pak, po. Allora, da sempre gli italiani sono amici degli albanesi, possiamo dire anche che gli albanesi sono un po' italiani, ci condividiamo parte della storia. Gli albanesi in Italia hanno sempre dato un apporto importante nell'arte, per quanto riguarda la letteratura, ma anche in tutte le arti, la danza e quant'altro. Abbiamo molto da imparare, specialmente in questo periodo moderno, da chi viene da un altro popolo e quindi ha un altro modo anche di interfacciarsi. Quindi io posso sicuramente dire che ci sia un connubio importante
tra l'Italia e l'Albania e quindi gli albanesi. Posso anche dire che secondo me ci possono essere radici profonde, sono stati scritti dei libri importanti di come per esempio ci siano dei cognomi albanesi che sono stati adottati dagli italiani e quindi sicuramente abbiamo un sangue che è simile, quindi non possiamo che essere d'accordo e convivere insieme e scambiarci sicuramente le nostre usanze, i nostri modi di essere, i nostri modi di parlare. Per quanto riguarda la letteratura albanese, in Italia c'è un modo diverso di scrivere, chiaramente per quanto riguarda specialmente la poesia di quella di cui stiamo parlando oggi, però non possiamo dimenticare che la poesia viene dal profondo. Pra rënjët, kultura, mbiemrat, vlerësimi, mikpri, ajo e përbashkëta midis italianëve dhe shqiptarëve. Të gjitha këto bëjnë të mundur që libri juaj të kalojë kufit. Gjithë këto e bëjnë të mundur që botuesit të bëjnë pjesë e tregut, sepse ata janë pjesë e tregut, nuk janë pjesë e investimit të traditave për ne. E ndjeje veten komode? Po, atje kam ndjerë veten shumë komode, jo vetëm një herë, kam qenë edhe në tre festivale dhe kjo ishte edhe një takim që domethënë organizuan ata në konsullat dhe kam ndjerë veten vërtet shumë komode dhe kam marrë ftesa të tjera, kanë bërë edhe shkrime domethënë për librin, recensione ose shkrime kritike. Këto pjesë të kritikës e kanë seriozisht, sepse italianët janë tepër kritikë me poezinë. Sidomos me poetët që i hynë në territorin e tyre. Unë mund të them që jam djerë vërtet e vlerësuar. Jo se unë nuk e dija që vleja, po sidomos ku vlerësojnë njerëzit që vërtet kanë, do me thënë, shije, atëherë e përforcon. Në këtë libër ke shumë poezi dhe shumë gjëra nga këto ishin edhe të recitueshme. Nuk do kisha dëshirë edhe të recitoja gjithmonë me... Por ajo që më bëri përshtypje, është muzikaliteti që zonja Jakova i ka dhënë poezive në italisht. Mund të them që zonja Jakova është një nga përkthyeset më skrupuloze që mund të ekzistojë. Pse? Sepse ajo është e palodhur. Dhe ajo konsultohet për çdo fjalë, për çdo detaj, për çdo ngjyrim, për çdo... Do me thënë, ne kemi folur... për çdo poezi, për një mori sinonimesh, se si ta gjenim, sepse kuptohet që italishtja është jashtëzakonisht e pasur dhe është shumë specifike për gjendje që ndoshta jo të gjitha ne në Shqipëri e mërtojmë. Dhe në këtë mënyrë, ajo ka qenë aq shumë skrupuloze dhe kemi punuar aq shumë, dhe ka ardhur dhe në Shqipëri, ajo vjen me pushime sepse ka këtu, do me thënë, një shtëpi që vjen, por i ka harxuar disa ditë pushimeve pikërisht për të bërë këtë gjë dhe shumë mirë. Por dua të përmend edhe Valeria Raimondin, që është një mike e saj, po dhe imja, dhe një poete shumë e mirë, që edhe ajo, pastaj, duke qënë një italiane e lindur në gjuhën italiane, i ka dhënë dorën e fundit dhe pastaj Beppe Costa, bashkë me Claudio Moikën, që i dhanë... Jam personajë që e bëjnë. Mendon se kemi nevoj për këtë loj libri në diasporë, në mërgatë? Mendoj që po, një pjesë e madhe e emigrantëve pëlqejnë poezinë, sidomos poezinë që nuk qëndron, do me thënë, e paqartë, ose si thuash, quhet poezi se ka vargje, po a është apo jo, do me thënë, kjo është një problem, se ne jemi në një periudhë tranzicioni dhe ne kemi dhe problemin që jo çdo gjë që botohet është e vlefshme, por në ndërkohë, por është aktivitet intelektual. Ndërkohë ato serviren si vlera dhe hajde ta gjesh se kush është. Kritika. Cila është. Po kritika në Shqipëri është e munguar në një farë mënyre. Ose e kontaminuar. Elsa, ju shkruajnë poezia është shpirt artistik. Luma i që lë gjurmë, një ditë do t'i kërkojnë si do t'i jetë si do të zhgaravis poeti. Ka poezinë vetë duke vlerësuar gjithmonë në atë që ju bëni. Kemi një problem shumë të madh. Duam të bëjmë seleksione dhe nuk e bëjmë. Këtë përzgjedhje e kanë bërë profesionistët për ju? Po, patjetër.
dhe nuk do ta kishin marrë përsipër nëse s'do vlente. Tani, edhe pse ne kemi botime që se problemi i Shqipërisë që mungojnë bordet në përshpi botuse, për shembull, nëse para vitit 90 ose në vitet e para pas 90-s, që të botoje poezi, për shembull te Drita, te Zëri i Rinis një herë ose te Nëntori, do kalojnë në aq shumë filtra. Sa që, normal. Dhe nëse të kaloi atje, ishte, do me thënë, e kishe fituar bastin. Po tani, kush po certifikon dhe si? Kam ca para, botoj, botoj ku të duar, dar në televizor. Do t'ja përsh një këshill poetve në diaspor edhe në mërgat, që të shtrëngojnë kur të Ka një problem, edhe sidomos me poezin, sepse tjetër gjë është t'jesh poet dhe tjetër gjë është që të emocionet e tua t'i shprehësh në përmjet poezi, me vargje, fix. Do me thënë, ato që ti shpreh me vargje nuk janë gjithmonë poezi dhe këtu është problemi. Ose për shembull në rastin e adoleshentëve, unë nuk di një, pak njerëz, ose as pak janë që nuk shkruajnë gjatë adoleshencës. Të gjithë njerëzit në momentin e dashurive të para, apo të gjithë e gjenë formën... Vjen poezia me purburitetin. Formën e vetë shprejes, do me thënë të dashurisë ose të ndjenjave të larta në përmjet të vargjeve. Po kjo s'do të thotë që të gjithë adoleshentët janë poetë. Dhe këtu nga të rojt edhe që është ja shumë emigrant që ndjen të vetëmuar, ose kanë, sigurisht është një, do me thëmë, përjetim emocional shumë më ndryshëm nga ne që jemi këtu. Sepse ja. Për mallimi, largësia, mungesat... Ka dhe botime të mira, ka dhe poezi të mira, ka dhe tregime të mira... Ka tojnë, po, duhet të... por është problemi të autocensura, ose si të thuash, është dhe problemi shijes, sepse... Jo, të gjithë e kam. Duhet të shikosh çfarë shkruhet në vitin 2024 në botë. Qartë. Libri është i suksesshëm. Tashmë e kanë marrë. Nuk është në treg. Është i mbaruar. Është në treg, po do me thëmë poezia nuk shitet shumë. Në Shqipëri po ka edhe disa kopje, edhe nga libri në italisht. Edhe italisht. Po. Edhe në Amazon ata e kanë nxjerrë. Në Itali e kanë nxjerrë edhe në Amazon. E kanë, po. Ata janë distributor të mëdhenj. Panajiret e fundit pyetje. Panajiret, domosdoshmëri, apo një, si thonë, një parad e asgjës? Tani, varet se për kë. Për shembull, ne këtu shikojmë që blejnë shumë libra, por nuk është se lexojnë shumë, ose çfarë libra është blejnë, është pak problem lloji librave që blejnë. Panajiret janë të domosdoshme, kuptohet, sepse gjatë panajireve Të gjithë palët bashkohen, do me thënë, janë ato pikat e takimit, janë ato aktivitetet e panajireve që sjellin shkrimtarin afër lexuesit ose botusin e tjerë tjerë, por që jo me teprim, kjo është çështja në çdo. Të falenderoj që ishën emisionin ura dhe të tregoj një detaj. Gjatë gjithë kohës që kom po pregatitesha për emisionin aty, kisha frikë mos thoja në studio kam Anila Velen. Edhe pikërisht atë thash, sepse ka një kontribut të jashtëzakonshëm në Greqi, në mësuesi, dhe me qenë se këto ditë jam marrë. Faleminderit që në emisionin tuaj tani do lidhemi. Faleminderit juve, edhe unë kam një respekt shumë të madh për mësuesit e Greqisë, se nëpërmjet motrës sime që para 12 vjetësh dhe i njoh të gjithë. Edhe me Enriketën dhe me të tjerë dhe jam, domethënë, shumë mirënjohëse për punën që bëjnë. Falenderoj, do qëndrosh dhe pak, sa po të lidhemi me...